është një temë që mendoj që është temë kogja fort formuese, që synon me na formu si një përpjekje që po bojna shpeshe përpjekje mi full besimtarët për edhe performimin e tyne në raport me fenë. Na gjithmonë e kemë thonë, po dojna fetarë, po dojna fetarë të meqëm e të mirë, po dojna fetarite sa ma të mirë, sa ma ofer fesë, sepse botën që vetojmë, po shumë loj fetarish. Mendoj që këto tema tona, një pjesë e temave tona, na po dojna me formu fetarë të meqëm, edhe fetarë që e kuptojnë maksimalisht fenë, na sa mos me thonë tërsisht. Tema, kështu e kësha titulu, ju në ashtë edhe që shë e kini pa fort në për internet, tema është lidhu një për vlerave të fesë, ma te përsa për figurave fetare. Lidhu një ma shumë me parimet e fesë, me mësimet e fesë, me idealet e fesë, ma te përsa me figurat dhe simbolet edhe institucionet në ashtë fetare. Do shta kena mënu me spjegun vazhdim pse është këtë titull dhe pse kem nevoj me i bo këtu sëqarime, po në fillim po du me sëqaru, po bëj përpjekje me sëqaru një farë koncepti që mendej se kem nevoj ta me pas parasysh. Gjdo besimtar i Zotit, në rukëtimin e ti fetar, në rukëtimin e ti drejt Zotit madhnushëm, të desht me qenë ma fetar, në imaginatën e ti ka tri sene. Edhe nuk çdo besimtar nuk mund më u pështu këtu në tri seneve. Është çishmona ajo pamja vizuale që të prin ty ose e ki si një pamje ose si një monster që e ki përpara gjatë rrugtimit fetar ose gjatë ecjes tonë drejt fesë. Janë tri gjëra. E para pi ty janë vlerat, parimet e fesë. Që i lexojnë Kur'anin, Sunetën që ne kanë shpjeguar në xhamia dhe që shëdim tonë, për shamë Allah, ka të shkujnë e thujnë, parimi fetës paqë, islami është paqë, për shamë. Po është paqë, është njëna për vlerave, edhe idealeve të fesë tonë. Drejtësia është ideal i fesë tonë. Mshira është ideal edhe vlerë e fesë tonë. Barazia, dhe mënë shumë mësime dhe shumë vlera. Një shmeria e Zotit është për vlerave ma madhështore të fesë tonë. Dashuria për njerëzit është njëra për i vlerëve ma madhështore, respektimi profetve, e shumë vlera të cilat moni këna ndëgju. Tash, gjatë rukëtimit të në fetar, ne vazhdimisht në kujtuën së të vlera. Edhe normal që duhet me në kujtuën dhe duhet sa ma shumë i pas, të më thonë, të kristalizume në mendje këtu. Që kjo është gjoja e parë që në kujtuën. Që është e dytë, na dalim parasyve dhe njerëz, figura, personalitete, që jënë afru këgja shumë idealeve, jënë afru ofër vlerave, i kanë përkthyë, i kanë zbatu, maksimalisht që të vlera. Mon jënë të fillu prej profetve, sahabve, djetarve, njëzve të mirë, edhe njëzve të kohës tonë që na i njohëm për njëzve të mirë, edhe i konsiderojmë që ata në mos të madhe jënë aplikus dhe zbatus gjitha këtyre vlerave. Edhe, dhe më thonë, feja, gjithmoni duhen figurat, i duhen personalitetet, për mos me bo fenë, dhe më thonë, veç një doktrinë që spjeguat në hava, për më thonë njëzve ka dalë se mësimet e fejës, vlerat e fejës, dikush i ka zbatu, jenë zbatushme, jenë mundshme mu praktiku një jetë, dhe që e filani, dhe më thonë, janë zbatus të një vlerave. Mos me lanë fenë, se kanë herë e kemë një të lashe do fetar, ato që apo i spjeguat një të pa zbatushme, dhe më thonë, që apo thu, te është se ka bu kërkosh, a ka bu kalzama, a ka bu dikosh. Dhe më thonë, me la, që të nashtë a ka mbo, më njerëzit, për që ta është gjithmonë me pas për asyush që ka vlera edhe ka bartës të vlerave. Ka njerë që i bartin ato vlera, edhe e treta, dhe më thonë, nadalin vlerat, nadalin figurat që jenë ofër vlera, ose që i bartin vlerat, edhe e treta, nadalin mjetet, metodat e këtune njerëzve që i kanë përdur për me i bartë këto vlera. Dhe më thonë jetat e tyne, sfidat e tyne, problematikat e tyne, kështu më radhë. Që të jënë tri elemente, vlaznit dashën, që i për cilin, dhe më thonë, gjithmonë atë imaginatën e besimtari gjatë rukëtimit të fetarë. Tash, dikosh për ju më pytë, pse është më rëndësimi botë që të ndarje? Sepse që të tri gjana nuk do të me nga të ru. Edhe e kam për shtypjen që ka neherë po dina me nga të ru. Qysh po dina me nga të ru? Sidomos
pengatrojnë atë parën me dytën. Do me thonë, na, në iherë, po besojna që dikush është njëri idealist. I kam rri vlerat 100%. Edhe u bo, a ju bo vlera, a ju bo parimi. Kjo, vlasdi dashur, nuk ka ndodh historit njerëzimit, as ka me ndodh dindit kiametit. Kur njëherë, njerëzit s'kan me mujt me kon vet vlerat. Ma në men, s'mun me kon njeriu vet vlera. Njeriu mun me bard vleren, po s'mun me kon vet vlera aj, sepse njeriu është i mangt. Na folëm për sahabët, njerëz më të mirë, njerëz të dashur, njerëz të përzgjedhur. Mirë, po a janë kanë ata vlera? Jo, ju kanë ofruar maksimalisht vlerave, po nuk janë kanë vet vlera. Ata vlerat janë tjetër gjë, bardhësit e vlerave janë tjetër gjë. Ata tash secili prej nesh me përqindje ofruhet vlerave. Edhe na këtu që jemi, domethënë i kemi do vlera që neni mas të madhe mundum mi zbatu. A jemi 100% vlera na? Jo. Sepse pse është rrezik mund gatru kjo punë? Sepse kur na besojmë që një njeriu vet vlera, atëherë na rrezikojmë vlerën. Pse rrezikojmë vlerën? Sepse lohatja e tij është lohatja e vlerave. Nëse na e marrim për shkak të drejtësinë si një vlerë islame, edhe ja atribuojmë një sahabiu, edhe thojmë Hazreti Omeri u kon vet drejtësia, na rrezikojmë drejtësinë. Pse? Sepse Hazreti Omeri është insan. Mundet me pas lohatje. Nëse ai ka lohatje, bjen që dhe edhe vlera mrapa ka lohatje. Jo, vlerat s'kan lohatje, vlerat janë absolute. Janë mësime të paprekshme. Tash na sot mundu mi ofru. Kem rami, po kem rami si jemi insan. E rëndësishme është logjikën e besimtarëve gjithmonë me budallimin. Mes vlerave edhe mes bardhësve të vlerave. Bardhësit e vlerave nuk janë vet vlera. Dhe tjena të qartë. Do më thonë, po nga tru këtu, mundu marë deri të devijimi i fesë. Edhe mund të marrë deri te disa gabime që ju kanë ndodhur feve në kalume. Feve ju kanë ndodhur gabime të hatashme këtu. Sidomos feja krishtere. Sepse feja krishtere ka njëherë i ka shejtnuar njerëzit, edhe ata i ka bërë simbole të vlerave. Edhe devijimi tyne kanë kuptuar devijim edhe i vlerave. Për çka te na nuk ka telashe, po hoxhi i madh, dietari i madh, më lajthit. Po lajthit se nuk vlerat janë tjetër gjë. Dhe më thonë, na soj lavdrujmë njështë, atë soj e në ta ofër vlerave, bina ta mbesin vlerat, po na nuk i sakrifikojmë vlerat për hirtë individve. Të shqip, na folim për mshiren, edhe një muslimani mirë, që ofte edhe prej gjenotave të para, vala e bën një veprim dikon, jo të mshirëshëm. Edhe na ta shvina, mundohëm aty me interpretu, me komentu, e ka pas për këtë qëllim, pse bojmë na këto, sepse tu mundu me mbrojt personin, i cilin e kena idealizu ma vre. Po ja me bura, u koni nësan, kjo abdin. Islami thirë më rahmet. A ka mundësi që dikush nëj muslimane, dhe qofë se është figurë e personalitet, nëj situatë mu shmong prej mshires, po më shumë e mundës më është, po që dhe nëj kena do me ku. Vlerat janë tjetër gjo, e bardhësit e vlerave janë tjetër gjo. Vlerat nuk devijojnë, e këta bardhësit e vlerave mu në shumë let me deviju. Që kjo është, zdo të me nga tru që to. Kena me po në vazhdim pëse së zduhet me nga tru. Edhe një gjatë tjetër. Kur përfullim tash të metodat. Na përfullim për musliman të mirë që i kanë bardë vlerat. Po kanë jetu një kutë caktume, kanë jetu me sfida dë veta, Ebu Bekri, Azeti Omeri, Othmani, Imam Shafive, Ahmed Mihambeli, Ujlemot, Mdhëje, njëz me vlera. Kanë jetu në atë ku. Ata jenë afru shumë ofër vlerave. Me të vërtet kanë qenë zbatus të mdhëjt vlerave islame. Por, qëfar metoda shkanë përdur ata? A është me gjdo kusht mi përdur të një tatë metoda në asad? A kanë rru sfidat? Ata e në sfidu me të tërgjo, në sfiduhëm me të tërgjo? Por që ta, kur dojna me qenë aplikus të vlerave, nuk do me thonë se do të më këthu jetës tyne, na do të më bo jetën tonë, me sfidat tonë, me komunikimin tonë, me telashet tonë atë sodit, mu mënu me i apliku vlerat. A i keni pa, për shamull, kohën e punit folet shumë për bidatin, për shembull. S'kemë rënë atë lashe shumë me bidatin, na kemë të lashe tjera. Po pse na folëm shumë për bidatin? Sepse na i kthehum bidatit në atë kohë kur e kanë luftuar ata bidatin. E tash problemi është, ata në atë kohën e vet kur e kanë luftuar bidatin, ti dërgjosnu me atë bidatin atëherë, ti dërgjosnuhet me bidatin e sotit. Bidati tjetër sfidë ka pas atëherë, tjetër sfidë ka sot. Problemi është që na i bartëm të njëtat metoda, atëherë, e mënohemi zbatu në shekullin 21 edhe harrojmë sfidat
Por që ta e gjoni ka neherë njëri që folë gjithë ditën për bidat, e është i dështum në sfidat e kohës të unë. Apo, këtani, bo a ki ka mundësi gjithë ditën shëdit e rrugve, edhe shkon mas punëve të liga, a e lufton bidatin. Pse, sepse a i nuk e din, që është, kanë, jenë metoda, jenë rëthona tjera, sot për mi zbatu vlerat ka tjera rëthona. Ata kanë jetu në tjera rëthona. Ata me rëthonat e veta, i kanë zbatu maksimalisht vlerat. Por s'do më thonë që janë tjetat rëthona, na sot kena tjera rëthona. Edhe na duhet në soazat qytin e rëthonave të tonë, sot, mu mënu me i zbatu edhe me apliku vlerat. Që kjo farë, dhe mon, kristalizimi që soj, vlerat, figurat, edhe mjetet, janë tri gjana që, dhe mon, gjithmon janë imaginatën tonë, për kur s'do të me ngatru? Vlerat janë gjana ideale, kur s'ndryshojnë, figurat janë personaje që maksimalisht i kanë bërë vlerat, edhe e treta, se cila shëshni, se cila ku i ka sfidat edhe metodat e veta për mi bërë vlerat. Që kjo është ai aspekti i parë. Allahu i manushëm, tashin, dëgjëm në mirë, subhanallah, qësh ja e ka marë Zotin manushëm surën të obë 34, ajeti, thotë kështu, ja jo ledhina e menu. Inë këthira minë el ahbari, wa ruhbani, le e kulune muale nëse bil batil, u jesu duna anse bilille. Oju që keni besu, dijeni se shumë prej rabenve dhe prej priftrenve në të kalumen, e kam pas hangër malën e njerëzve mënyrë të padrejtë. Edhe kam pas pengu për rrugës Zotit. Ajete 34, surë Teube. I madhi Zot, po na tregon për një smundje, që u shfaqë të popuj tjirë. Cila ka qenë e smundje? Aja smundje ka qenë që lidert fetar, prisat fetar, figurat, që ato figurat, kam parë shqit për rrugës të marët mirë, edhe jenë hinë rrugë të mrapsht. Kër jenë hinë rukë të mrapsht, kanë bo gjona të mërshme, e kanë prish fenë, e kanë deviju fenë. Problemi është i njerëzve. Nuk ka problemi atyna, ata kanë deviju. Problemi i njerëzve është që kur kanë deviju ata, edhe njerëzit kanë deviju me, ta shi pytje është rrët, pse kanë deviju njerëzit me ta? Sepse ata e në kanë vlerat, edhe kur kanë deviju ata, kanë deviju edhe vlerat. Edhe kë, ka shku mas tyne, i bindun që qëtujën, që tu e mvlirat. Ata nuk kanë mujt, në një moment mi thonë priftit, ose të parit, ose që ati figures, mi thonë falë. Ta shi nuk vi mas teje, sepse ke deviju vlerën. Unë jo marë mas teje, so ke pas vlera, so i ke konë bartës i vlera. Ta shi tutje, je shmonë vlera, për mu nuk vi mas teje. Pse kanë do devijimi popujve? Sepse njerëzit këtu s'kanë mujt me budalimin, kur unë jam hoqë, mënura mi bardë dhe vlera, kur unë e marë mrapshtën, edhe kur unë e filloj me deviju, ti tash, unë nuk jam unë vlera vetë, vlera t'jesin për mi mu, po që ta nuk dhët me marë drejten dikush me logarit vetën vlera, po këptani, kush jeti me thonë, jo më bura na, jem, ka mënë o me bërë dishka për vlera, po vlerat janë shumë atë maja, se na, edhe kur na rritet menje ne vetë, bohëm na frynë, shejtoni si balëna, tani na besojnë e që jena vlerat. Edhe dhe me botë ti musë më pajtu me mui, bjen që ti e ko anti-vlerave. Kjo është kër njërive nga rëkan vetën, për te asoj që është faktikisht. Kjo gjënoj i maj madhë. Pse ka foli i madhë zëtë për këtë smundje që u shfaqë të fetë të tjera? Jo për që më nga kalzu histori, për më nga thonë neve që njëta smundje për një kapë dhe juve. Institucionet fetare, figurat fetare, barëcit e vlerave, nuk është e pa mundshme me deviju. E jonja është me budalimin mes vlerës edhe barësit të vlerave, edhe në një moment caktum, kur ajtë devijan, unë nuk po tham me sho, asë nuk po tham me fy, unë veç po tham, ti më falë, kam respekt shumë për ty, po vlerën e respektaj, ma shumë se ty. Këto do të këj popli ju, që to do të me shtin kry, o njerëz, unë të kam jaran, mik, dashamir, po vlerën e respektaj ma shumë se ty. Që to s'po munu me bona, asë në politikë, kër është i partijës tamë, s'ko gojle vjetë, po në krime, së është i ju një kjojtë. Po jo, burë, më fa, ti jemi mu, je mik, je dashamirë. Për një moment, vlera për mu, me dashën se ti. Kam, apet të respektojnë e se. Këtu është problemi i disotrive, kur, dhe me thonë, spajtojnë me një hoqë, ta është gjithë qështë me shohë. Unë isë jam për me shohë, hoqën. Asë institucionin fedar, respekto maksimalisht. Por, mos harë, vleren duhet ma shumë se institucionin. Parimet, mësimet, duhet ma shumë se figurin.
Në një moment figurët i thojnë na fal, kena respekt për ty, po për një moment i na kap më shumë për vlerës. Për ata Allahu i manushëm ka vazhduar dhe thot: "Wa makhtulifa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat baghyan bainahum." Allahu prap ka fol për figurat në të kaluamën që i kanë bart vlerat. Thot Allahu, e ata nuk u përçajten, as nuk u tolloveten mes veti, vetëm atëherë kur atyne ju mrin argumentet. E kjo ishte rezultati devijimit tyne. Por kam po fol këtu, prap po fol për bartës e vlerave që i kanë deviju optimin, e kanë deviju, të më thonë, bartjen e vlerave, edhe popli s'ka mujt me budallimin e ka deviju me ta. Allahu thot në Kur'an, ju harrifun el kelime amma va dhihi. Ata e kan deviju tekstin prej synimit ti. Kush e ka bo këto? Krert, figurat. Dhe që një se interesant, nuk është rasirbesh, shumë ka full zote për këtë tem, sepse mos harani, smundet që janë shfaqë të popu i tjirë, nuk i na i mund në ndaj këtë në smundjeve. Një ta smundje mund në më shfaqë neve. Ti thu njërit sëtë, o burë që kjo punë është të likë, e të djetarët kanë thonë, lejë më djetarët kanë thonë, shnash me djetarët, për qërë mërë e vlerat të, jënë ka shkeljen vlerat me dy kom, jënë ka shkeljen vlerat të sëda, hukëtën, kjo vlerë zëtë ni, vjetë kanë thonë djetarët. A njëri sëtë quët, mushet barot, edhe hinë gjami edhe eksplozim gjami. Qa kjo burë, kjo është ozurprimi mendjes, ti njëri nuk i punë truni. Kjo është kënjiri, dhe më thonë, kënjiri, a u hi në amën vlera o këtu? Jëve a ka mu shmenën të kush? Një njëri preshën, kërju a ka mu shmenën? E kjo ati ka besu që ajo është vlera. Edhe ajo ka bindë me bo që ato. Dhe më thonë, është shmonë, vlerat nuk e thujnë këto. Ku shmonë më thonë të kush? Në shpitë zotit me hi me bojnë gjotë tjilë. Ku shmonë më thonë mu që ti dhe i djekë mësu të një huzë, e sëtë ka rridi qka duhet me shato? Nuk antivlerë kjo. Antivlerë është kjo. Ti mush mësë më pajtu me to, po me sha, me fy, me denigru, së është vlerë kjo, më falë. Ti ke fillu me ngu dikan, që aj ta ka shpërlo trunin, ta ka okupu, ta ka pushtu trunin, edhe ti tash, ato jetu e po vlera, nuk është vlera aj. Vlera nuk thët, të pakten islami ju në thët me qenë falenderus, nda njëzit që nga kam shodhe një shkrujnë. Po mirë pa, para 10 vjetë e këm gu, ajve falenderus e këm gu, e këm gu në i dersë. Më dhe spajtu është se ngonë sëtë këtë, është dëgërë. Po ti du të me qenë falenderus për një fjallë që i këngu para 20 vjetë. Ani më spajtu kur. Po është vler islame me qenë falenderus për një njëri që kur dë qoftë ta gabunit mirë. Dhe më thonë, kjo është rezultat kur i të këdhu ahbarahum wa rahubanen erbabe min dunille. Kjo është aja problematika kur me të vërtet Korani ka full shumë këtë vërtemi, thotë, ata i morën parin e tyne, dhe më thonë priftrejnët dhe rabend, ata klerekt, i morën zota për vetë zotit. Adib në Hatim, kur shku më bo musliman të pejgamer al-Islam, e ka taku pejgamerin qëta jetë të lezu, i ka thonë ja Rasulullah, pasha zotit si ke madhuruna priftat, asë të partë tunë. Tërshë ja i ka pas nevoj me kuptu qka është për qële madhurimi këtu. Pejgamer al-Islam ka fillu në vazhdim i thonë, dhe më thonë, kur ata ja u kanë ndalu të lejuaren, a i keni në dëgju? Po. Ndaluemi ja u kanë leju. Të lejuaren ja u kanë, a i keni respektu? Po. Po që kjo është, ta që pytja e mështruat, si kur këta të kishin dit me i dalu vleren pe i figurës, a e këshin bëhë këtë gabim? Se këshin bëhë këtë gabim? Pse ka orë dhe ti këtë gabim? Sepse njerëzit ju kanë gatru. Kështë një egziston një histori pe historive ma përmenimin temë, pejstërive më të qarta në këtë drejtim, që me të vërtet na fetarët sot kemë nevoj me kuptu. Respektimi figurave, shëjtnimi parimeve. Respektimi figurave, shëjtnimi parimeve. Shumë të respektoj, po nuk i shëjtë. Mi shëjtnu veç vlerat edhe parimet i shëjtnaj. Amar ibn Jasir, ka qenë një sahabi i nderu, në kohën Hazreti Aliut, ka pas ndodhë një edini ju një farë konflikti, mes Muavijut edhe Hazreti Aliut, e në këtë konflikt është involvu edhe Hazreti Ajshe, radiallahu anha. Edhe ka marrë pjesë në përleshje, në vonë atë betejë kundër Hazreti Aliut, edhe është nisë me shku në Basra, se betejë është zhvillu
në Irakun e sotshëm. Kur u shkua Zeti Aisha në Basra, normal me veti ka pas edhe shumë ushtarë tjerë, me to ka qenë edhe Talha, Zubejri, ka pas figura, personalitete, që kanë qenë barz vlerave. Hazreti Aliu e ka qunë Kufe, Amar ibn Jasirin edhe Hasanin, Hasani i biri i tij, mi u fol njerëzve që me pas kujdes për Aishën. Këshër një tash, mos t'ja ngarkoj kryt me histori, është më rëndësi koncepti Amar ibn Jasiri që ju ka thonë popullit. A ditë kur ka shkun Kufe, po dënë mi u të regu njerëzve që Aishë është të ardhë, edhe Hazreti Aishë është grua profetit, është bardhë se shumë vlerave, me gjithat, në pozicionin që është gabim. Po aj, po do me bu dalimin mes respektimit saj si figur edhe shejtnimit vlerës. Me gjithat, vlerat janë matë noja se Hazreti Aisha në këtë rast. Edhe adini që ka thonë, decidivisht, ka thonë njerëz. Hazreti Aisha është në Basra, pritit më ardhë në Kufe. Me të vërtet, ajo është grua për pejgamberit. Edhe në këtë botë edhe në botën tjetër, dhe më thonë ajo për mu është banorë e gjenetit. Është grua ndershme, mirë po, Zoti madrëshëm, ju ka sprovu juve me ta. A dëni me ndëgju ato a Zoti? Dhe më thonë, a, këshëni që po bënë, që është farë menqërije? A, i dy pozicione po i qartësën. Një pozicion për pranën figurën, personalitetin e Aishës, për pranën që aje besimtare, për pranën që grupë profeti edhe në këtë botë edhe në botën tjetër. Mirë po njëtën ku, për të regon që në pozicionin e të caktum, në kohën kur po flasim, aja nuk është me vlerën. Vlera është nonën e Hazreti Aliut. Edhe, dhe më thonë, aja po thëtë, Zotë është ka i sëpravën, a për ndëgjën e Aishën, a për ndëgjën e Zotin. A po shkoni me figurën, a po shkoni me vlerën. Sepse në momentin kur po flasim, figura edhe vlera nuk janë njëjtë, nuk janë në një vend. Figura është kënej e vlera është kënej. A po shkoni me figurën, a po shkoni me... Me të vërtetë sot kem shumë nevojë mi qasu që të gjona. Me po mirë kur prisi fetar, kur figura, kur një klerik, kur një hoqë, kur një diqka. O është kënej e vlerat janë kënej. Më falë o gjëfendi, shumë respekt për ty, vlerat janë kënej anën tjetër. Po jo se duhet mi mshelë dy sytë edhe me shku mas figures kur ai thirë vrasje, thirë mbytje, thirë përqarje, thirë. Shumë figura sot, fatkesisht, gjithë ditën thirën përqamje me dhjetra, me qindra, tri shkojnë mas ti. Unë e pëquditna, që është ka mundësi? Po ti kishe pas sytë mbalë edhe men të kry, që është kohët mas njërë që thirë në antivlera? Po hoqë madhë, djetari ka kry që ka që fakultete. Po 200 fakultete mi kry, ato i jesin ti, kanë vlera shumë respekt për ta. Momentin kur po flasim, vlerat nuk janë me ta, vlerat janë anën tjetër. Pra po se shaj, shumë respektuva ma, nuk janë me ty sepse vlerat janë anën tjetër. Kjo një amari sa bukur për qartësën, dhe më thënë, dalimi mes respektimi taj që si një grua e profetit edhe në kitë botën, botin tjetër, anën tjetër, me gjitha drejtësia është dikun, tjetër dhe kësoj radhe, Hazreti Aisha nuk e ka qëllu vlerën dhe nuk është me, o vlerën vlera o dikun tjetër. Tash, mas këti shembuli edhe, shembuli të adiut, kishim fol pak për një, tash, qëmonë për këtë hymjen, kisha dasht me dalë të ajo përësia jam, adin, qka është ideja e kësaj teme. Mas ju mënu me sëru, që dhe mështë qëtë tri zonat që i cekëm. Njëri u sëd, njerëzit fetarë sëd, sa ma shumë do të mu liru pe i figurat, me shku ka vlerat, me shku ka parimet. Maksimalisht mu ljargu pe i figurat. Mu ljargu në kuptimin, jo mi braktis, po mu liru pe i diktatit figurave. Diktatit figurave. Sepse figurat pe diktojnë në herë, edhe fejnë. Dë bom real, figurat pe diktojnë fejnë. E cekum që sa herë. Dë më thonë, pe përmenu më shpesher edhe mos t'i him hak, po. Edhe në lindje sot njëta gjashtë ndoha. Figurat pe diktojnë edhe halalën haram, një shëriati. 20 vjetë po predikohet për diçka që është haram, mas 20 vjetë po thujnë halal është. Përja beja, ku në haram, ja ku halal. Figurat për diktojnë, përse dëmonë, jo vlerat, se të shikon vlerat, të shikon ajo shkon njëjtë. Na kanë qo krytë me dosane që 20 vjetë, të shikë thëjetë, jo, këjtë, s'ka problemi. Ka dalës, tash, nalë pak, kush për diktojnë këto halal në haramin? A për diktojnë halal në haramin vlerat, a për diktojnë figurat?
Por ata muslimanë sot kanë nevojë më kthy te Kurani, na po thojnë na Kurani sunete, Kurani sunete lidhe me Kur'anin me sunet skem. Na ina ka për figurave. Edhe na po thojnë na unë jam pasues i Kur'anit, jo ti je pasues i interpretimit të Kur'anit, jo i bash i Kur'anit. Ti e ke gjetë një hoxh, edhe e ke shejtnuar atë hoxhën, edhe ai hoxha është Kur'ani vet, nuk ka hoxha Kur'ani, fal. Shumë respekt për hoxhën, nuk ka hoxha Kur'ani. Kur'ani është më shumë se hoxha. Vlerat janë më të mëdha se na. Na jena veç persona që mundohemi të shpjegoj vlerat në takatin edhe mundsinë. Mundësin tëmë. Voltaire, këtë në gjohë parat, Voltaire, atë filozofin, ka pas tonë, priftetit tonë nuk din asgjë përvec se, dëmonë, priftetit tonë nuk din asgjë përvec se janë të bindur që ne ju besojmë atë shpejt. So që asa ta vetës besojmë, so shpejt ju besojmë na. A i ka kesh priftrin të vetë, sepse priftrin s'kan ditë gjohë. Vesh një gjohë kanë ditë, që qatë fërët besë publi. Që to e besojnë prefrejt. Kjo është problem, kur figurat, kur njerë që i bartin vlerat, shmongen pe i vlerave, edhe populli halaj u besën, kjo popullon kriz, kur njëri shmonget vlerave, edhe populli halaj besën, kjo popullon kriz, sepse nuk u dash mami i besu. Kemë besu, vësaj e kom bartë si vlerave, mo nuk besoj. Këtu është aje që po nga të rohet. Tash pëdu, po du pak me më këthyte disa ajete dhe të hadithe për me full pak qysh mi pështu kësajna. Qysh me konë na fetar edhe me bo që dalim respektimin e figurave, shejtnimin e vlerave. Barcit e vlerave nuk janë vlera. Vlera është maj madhe se sa barcit e vlerave. Qysh me bo që dalim? Dy gjana na duen gjithqysh. Dy gjana na duen gjithqysh. Gjoja po në dy në mendja. E gjoja dy në vynë natyrshmëria. Pejgamberi alayhis salam i ka mësuar njerëzit për shariatin, i ka mësuar për halalin, për haramin, po gjithmonë ka bothirë që edhe halalin edhe haramin me kuptuar me mendje. Ka qenë pej historive më të mira në këtë drejtim, është historia e Wabita ibn Ma'bad. Ka ardhur pejgamberi me pyetje për të keqen edhe për të mirën. Edhe ka pasur në kokë pyetjen. Kur menzi kam rrit deri te pejgamberi alayhis salam, edhe kur ulte pejgamberi alayhis salam ka thon Hazreti Muhammed alayhis salam, ai ardh me pyet për të keqen edhe për të mirë, ka thon po, jo myt ty ngat me ardh me bëj çit pyetje. Edhe ulte pejgamberi alayhis salam thot, e ka marr shuplakën, i ka bëu gishtat bashkë dhe ma ka qit në gjoks. Ai po do më fol. Ka thon el birru matma'annat ilayhi an-nafs. A jarë me vetë për të mirën, do, jemi pregaditu në, kjo po i bjen që për këtë pytin tonë, jemi pregaditu në, falë, për shka jarë, për të mirën, për të keqen. Mi ka qitë gjishtat në gjëks, edhe më ka thonë, e mira është aja që të flanë shpirtin ta, aja që të qëtësuat gjuksin ta. Gjuksi këtu është për qëllim natyrshmëria, do me thonë të mirën e të keqen, përveç që e lexojmë Kur'anin, përveç që na kallëzohet që aj, të mirën e të keqen a kvazën edhe kjo këtu, se kjo s'le me gabu, këtu. Dhe më thonë, edhe kjo i kontribon, ajo që të flanë zemrë ty është e mira, wal ithmu ma haka fi nefsik, wa të raddad fi sadrik. E keqe është ajo që dëbërejnë, një transmitim tjetër është edhe s'ki që me ditë njerëzit. Një transmitim tjetër është ajo që dëbërejnë ty edhe stalen gjoksin e qetë. A dini që i ka thonë vazhdim, edhe nëse njerëzit i vetë e tjepin fetfat ndryshme. Do me thonë, njëtën tonë për detshme, është legjitime me pytë shëriatën, me pytë hoxhën për të keqen, për të miren. Por, karshi pytjes tonë për keqen, për të miren, gjithmonë janë i mujmë edhe me punën e natyrshmërisë tonë. Sepse ajë mujtë i ka thonë vazhdim, edhe nëse njerëzit i jepin fetfat, edhe njerëzit i përgjigjen çfarë deforme. A bo me buj pytje, a ka mujt pejgamberi që ti njëriju me a qësu të mirën të keqen, me në definicion tjetër? A është i vetëmi definicionit minës të keqen që kë? A ka definicionit tjera? Jo me keqen a mirë, a ka shumë definicionit tjera. Ka mujt me alanë definicion tjetër. Pse ja ka donë definicionit pe i këtuit? Pse ja ka bugishtat këtu? Pe me i tregu këti burit që pjesë e njohjes të minës të keqen së është natyrshmëria jote. Por më shmilon njëz me lu me ty, hajgare, me lu. Muhabet me bo me ty. Edhe ti e ki pak unin tan, e ki personalitetin tan, e ki nefsin tan, e ki shpirtin tan, edhe ato pyte.
Se ndryshe, ndryshe bojnë ajgare, para ditë të halam, mas ditë të halal. Para 20 ditë të haram, mas 20 ditë të halal. Zgjedhjet me votu para 20 ditë u konë shirkë. Mas 20 ditë, s'ko gale me votu, jo, ma, ke halal, ke haram. Jo, po ajgare ta një bojnë ajgare, a i në rënë para ditë e mas ditë e fetfatë. Tërë tjetë, të herë, s'po me rëdvesh, ku milion durët, ku milion gishtat, se cili qëtë e për një fetfatë. Për me i reduktu këto fetfatë, i këthejesh në herë dhe, kjo s'len me gabu, këto e ki një pjesë përgjigjes. Për ata, dhe më thonë, pejgamberi a.s. Në predikimin e ti si profet, kur janë lavdu njerëzit për punë të mira ty në gjithmonë ka vetë, për shumë vëllosh një transmitim, kanë lavdu një onë në shumë. E kanë lavdu, në fond t'i ka thonë pejgamberi, mirë shumë, qështë që t'i ka punë me menë? A kone një këtu? Po ku me shku me njerës pa men? Ku me shku me njerës që janë të mendu më janë adoleshen? Ska për tru, ska mendje ska. Po kjo fej, kujna i full? Mendje si full, po. Musë me pas mendje, s'kesh pas fej. Se Korani, kuj kish full? Mendjes. Shorti par me konë fetara, me pas men. Shorti par, kushti par, i një fetari është mi funksionu mendja. Ai që s'ka mendje, shpërthen gjamije, rej njerëze, myt njerëzë, në mëndë fesë. Skop, nuk o punë fetari, a sinceritete, shumë i sinceritete. Men s'kaj. Kjo që apëshuhum na sëtë, pej fetarve të mirë që na të ditë falin, e bojnë kësi gjanash, ta njerë, veç men s'kanë, kejti kanë, veç men nuk kanë. Për ata ka thonë pejgamberi, men le akle le hu, le dine le hu. Ai që s'ka men, s'ka s'fe. Ti që si... Për që ta, na duhet më këthy pej klasës të pare, mi u dhonë njëzve menhe, me leshti, me ledzuë, me mësuë, mi u zhënu mende. Kur dë që ai ka men, ai e fetari mirë. Muhammed Gazali ka thonë, ai që ka men edhe me deviju s'tutna, se herë dhe vakë këthejet, ai që s'ka men edhe në rukë të marë kërë t'utna, se s'ka men nuk i zgata ti. Që t'utna ai që s'ka men. Ka thonë pejgamberi a.s. Nëse ju ka transmitu, ju ka mri, do më thonë gjendje, mire, njëri, gjithë pjutë një dhe përmendjen, me të vërtet, lasni, së dina një situatë, për vetë që duhet me pyt për fetarin tonë, për aplikimin e fesë, gjithë mund duhet me pyt për mendjen, sepse loja me fenë, së dë është pikrih loja të mendja. Për që ta, për me manipulu një njëri, adin ku kanë duhet me akopë, me duhet me akopë, si tja pushtesh mendjen, e manipulan, letë është, këtë beteja sot kush pe kap trunin, kush pe kap mendjen. Beteja këtë e mendja është. Qyri që apën bota sot? Bota sot delin e paralem dyja, fuqit e mla, dalin edhe këqyrim ku ka men. Qyri, kap e këto, bera atje, kap e atjetërin. Bota sot mlil veç men. E na mas poki na interesën, na lipëm sinceritet, lipëm takvalab, na mas poki lipëm men. Edhe tani qëka ndodhë? Tani ndodhë kur na jem sincert, jem edhe devatëshëm, veç menë s'kem. Edhe kur na jem devatëshëm, jem sinqert, na tani me fejë bëjmë havarecët, që kanë mytë sahabi, e kanë mytë musliman, sa kanë mujtë. Jënë konë njëzë matë sinqertë se na. Jënë konë shumë njëzë devatëshëm. Jënë konë shumë njëzë mirë, jënë falë që tu tonë e kanë posë venë një sejgjës. Problemi ty në veç menë s'kanë posë. A besoni havarecët veç menë s'kanë posë. Këti kanë posë tjera. Me në gjinu ma shumë se na, mu falë ma shumë se na. Fetarit ma, veç menë s'kanë posë. Edhe krejt faqet e zezat që i kam bën mas, i kam bën mungesë mendjes, jo mungesë sinqeritetit. Krejt ata sot që shkojnë e shpërthejnë e mysin, veç mens kanë ata. Gjithë shka kanë tjetër, mungesa e mendjes. Për ata, nuk ka fe ai që s'ka men. Kjo është, dhe më thonë, me dy gjana na duhet me i pështu kësoj. Mus me lonë dikan me na pështu mendjen, është duhet me zhvillu mendjen, edhe dyta duhet natyrshmërinë tonë, me qëtë natyrshëm. Ku kini pa obre burra para diso dite, njeri u bo fetar, edhe nemen fetaris e ka vra babën. Për dhe para dhe dite, kënë në të tukët ku bëbot lufta, sët, njeri e ka vra babën e vetë. Po, më fani, po aj që ka natyrshmërit të insanit, edhe që ka mena, e mytë babën e vetë? Ishin qërët e takva, s'ka men, braj. Allah i ka thonë Kuran, nëse dy prindë, thrasin me bo shirkë, të luftojnë ose të bojnë thirje mos me madhru Zotin. E të bojnë thirje me madhru dikan me Zotin. Mos i, ndëgjo. O sahib huma fit dunja marufa, anë këtë dunja së lumir me ta. Kurano kjo.
Kuran është ky. Nëse prind thrasin me adhuru dikan me Zotin, ose me mohu Zotin, ose, mos e respekton. Në qëtë pikë, a në këtë punë dënjas, si lo mirë me ta, është ajeti Kuranit ky. Pse bën thirje Zotin këtë ajet? Sepse Zoti dënë me na u përgjigjë natyrshmërisë tonë, normal, ajo është ateist, po është baba jam. E kam babune. Kam ndjenë të babë, atërore, e kam baba, edhe ajë mund ko djallë. Nëse kjo rënohet, të nuk basë qalë për femo, të basë qalë për themi natyrshmërisë. Nëse një njëri, sot përsham, nuk sidhët mirë me familje. Sështë në regullë, ajë ose ka problem mendje, ose ka problem natyrshmëri. Natyra ati nuk është një njëri normal, që ka men edhe natyrshmëri, sidhët mirë me kush do qofshin ata, qëfar do qëje qofsh posin ata, qëfar do opinioni posin ata, është tjetër gjaja. Ajo është aty bojmë debat, për bindin tane, për fin tane, bojmë debat. Respekti është qashtë i konstante. Ajo nuk lohatë se je familje. Dhe më thonë, për qëfa pëfolim në këtu? Pëfolim për njerë që janë shmonë nga mendja dhe shmonë nga natyrshmëria. Për ata janë dy armë që i duen sot, mas shumë të besimtareve, mendja edhe natyrshmëria. Ka orë një burë, ka posamin Harith ibn Haut, ka orë të Hazreti Aliu, radiallahu anhu. I ka thonë Hazreti Aliu, që ta mërmenja, jë marë me dhejt ishka. Ha? Ka thonë jë marë me dhejt ata që kanë luftu këndër teje, në beteje në dreves, është të qaj konflikti ma heret, se në rasët më këthy dy drerë. Qaj konflikti mes Hazreti Aliu të dhe ma aviut. Ata njerëzit mbetejen e devës, unë i kumpo që në konë devijum e ti jenë hak. A guzojmë i mendu qërtu, a jorë me vetë, a guzojmë i mendu. A guzojmë i mendu që kjo është i devijun, a din këta për shumë, na që shpëkim sot për shumë, i vjenë thëtë, filan grupi, devijun jenë këta, kjo tjetër, këta janë këtë bëta. A guzojmë i mendu që ta s'guzojmë i mendu. Kështë në përgjigjen e njeriut, ma të meqëm që ka posë me të, Hazreti Aliut, radiallon, kështë ani se në rastin konkret është ka i konvenon, se i përthet ata që i kanë luftu këndër të jenë devijun, që një qëfar përgjigjë i ka thonë? Ka thonë, ti, e një hakun që me ditë kush është në hak, edhe e një batilin për me ditë kush është në batil? Ti, për mi thonë diku i devijun, edhe për mi thonë diku i në vërtetin, ti para prakisht dhëtë me njohët vlerë në herë, qka është haku, edhe qka është e vërteta, edhe qka është e pavërteta. Që kjo, dhe më thonë, qka po bën thirë, Hazreti Aliu? Hazreti Aliu po bën thirë njëherë mi vluf vlerat, edhe mi njuf antivlerat. Tani matum njerëzit, tani, po qysh, qa me thonë për njëri, kur nuk e ka idejnë qka janë vlerat, as nuk e ka idejnë qka janë antivlerat, dhe vjeni i nda njerëzit. Qka me thonë për këtë njëri? Jo, sharti parë është, ti a një hakun mirti, ti a njëri vepsham, që një qfarë, a njëri së djenë, kjo është bidat gji, më falë, a din ti që ha bidat gji sakt? Po jo vetë nuk e din që ha bidat gji sakt, ti du të me ditë bidatin në herë, na du të me sëru bidatin, na du të me kuptu mirë bidatin, mra për me ditë kusha, po kjo është sënet gji, aldin, po është një fotografi një ditë, ishdo një thyrke nara e zonin, e zonin si ma sënetit, aldin, kjo një këtë në të shkënë për bëjnë një pytje, kur ti thush, kjo është sënet gji, ose pasu se sënetit, a din ti qa sënetit mirë? Pasha zote nuk jem të di qa sënetit mirë. Me një uftë sënetit në është këzën një farë filozofie. Dhe mënë, qka kem nevoj nësët? Nësët kem nevoj me një uftë vlerat, me i kristanizu mirë definicionet, që kjo është vlerë, që kjo është antivlerë, që kjo është e vërtet, që kjo është e pavërtet, e mrapa tani, fulim, tani matëm njerëzit në baste, sa është ofër të vërtetës, sa është ofër të pavërtetës. Dhe më thonë, unë e mënej që është pëjtë përgjigjeve ma briljante që ka thonë që e ka thonë Hazreti Aliu, është pëjtë fjallëve ma të meshe, ma të mlaje që e ka thonë, dhe më natë ku e ka qartësukat shumë. Thjeshtë, kjo është thirje, e Hazreti Aliu të me njoftë vlerat, me full për vlera, me kristalizu gjanat, me dit doktrinat, me dit pikpamjet, me dit filozofit, me kuptu një herë, e mrapa me full për njerëzi, po na vina fullum për njerëzi pajdu. Na i thojna vehabijq, vehabija tja, din që ha vehabizmi në aeroport, i që gumë një, po jo bre, shka me rinja 5 libra, lezo që ha vehabizmi, mas pojtë du të me dit që ha vehabizmi, e qka është aja, qka është aja, në mrapa tani, me dit ku shë vehabije, ose sa është vehabijës, dhe më dhe na, mrap shtë është qasja, na kem fillu pej njerëzve, jo bre njëherë njën vlerat, tani matu njerëz me vlerat, se cili pej neve tani me përqinde i ofruhet,
lera. Mos na lëndni me njerëz. Mos na lëndni me figura. Kallëzoni vlerat. Kallëzoni vlerat e Islamit sot. Lëni me njerëz se na lëvë pe njerëzve. Ai boni kështu, ky boni ashtu. Kapni, folni për vlera. Edhe mos lejoni mu cenu vlerat. Individ secili ka hollën e vet, njerëz i bartin vlerat, i respektojmë atë sa i bartin vlerat. I nderojmë atë sa i bartin vlerat. Në momentin kur shmangen për vlerat, ju thojnë selam aleikum, Allahu ju shpëlbof. Po shkojnë namaz vlerave. E jo, me ra këtë me ti viktimi i njeriu se ajo vlera, ajo është vlera. Nëse ai bën diçka, jo s'është ai vlera në asnjë situatë. Çështje tjetër që do më thonë mos të harrojmë është për i gjanave që kemë shumë nevoj është figurat, vlerat mos mi pa emocionalisht, as mos mi pa me entuziazm, as me nxitim, me i pa ata shumë racionale. Kur flasim për sahabët, për figurat më të mirat këtij umeti, mos mi qyre emocionalisht, mi qyre racionalisht. Po, i dojmë shumë, fulim për dietarë, falni për figura, mos falni emocionalisht për figura, falni veç racionalisht. Mos na mërë, mos na kapin emocionet e entuziasmi, nxitimi me fulë për figura. Sepse na kemi një halt madhë. Logika që shfulim na për njerëz nuk është logike Koranit. Pja bidhesh një shambull. Lezojni Koranin mirë. Koranin fesnik, kur fulë për profet. Qysh fulë për profeta? A keni idejnë qysh fulë për pejgamber? Lezone Kurane. Lezone Kurane të Hazreti Ademi. A është Hazreti Ademi njëriju i parë, i kryun për i Zotit, i nderum, hajt, dhe në fund. A është në Kurane? Po, e vërtet, veç në Kurane është gaboj e hangër pëmën. Apo jo? E mashtra ideali edhe e hangër pëmën. A dini që është kjo? Kjo është që Zoti po do me full pra Zeti Ademi, po do me përshkru komplet të mirat, eventualisht në shimet. Na, kur po vina me full për njës të mirat, di që po thujna? Une, kur të marsh ti me full, kur të marsh një liber, ose një liber që full për tabin, për tabin një shok të shokët pejgamberit. Dina po full për melaqa, po full për njës. Pse? Sepse është një fallaj tendence me full veç për elementin e tyne të mirë, po jo për realin e tyne, për njërzorën e tyne. Janë kanë njerëzët ata, kanë shime, kanë telashe, kanë njëherë, për shambull, që kjo është problemi, për shambull, të i thu njërit, për shambull, i thu njërit sahabit, janë kanë njërë ndërshëm, edhe vjen e lexon histori, konflikt sahab me zveti. A për dini, konflikt sahab, konflikt me zveti. Edhe njëni para dhe ditë më kishë bitë, qështë është e mundshme? Hoqë më si kalëzoni, e që këtu e gjona. A dini pëse më si? Se ati bje shak, se a i ka paramendu së hapë me laqe, edhe kur realizoj historinë, ata kanë posë konflikte me zveti, kanë posë mësë pajtime politike, kanë posë ndarje, kanë posë përqarje. Pse ndodhë kë shoku? Pse ndodhë shak? Pse kë bjen shak? Sepse këti kërkush se ja ka spjegu mirë së hapë. Se ka sharu sahab, se ata janë kanë njerëzit që mas shumë t'i kanë zbatu vlerat. Me zetate, janë kanë njerëz, nuk janë kanë vetë vlerat. Dë më thonë, ata janë kanë njerëz mirë, kanë kontribu, Zotë i ka shpëblu, Zotë i ka gradu, kretë. A janë kanë njerëz, po janë përcil me problemet që i përcilin gjithë njerëzit. Edhe shqyqyrë që janë përcil me probleme. Pse? Sepse qka këshim bon atë ngratit? Dë më thonë, na ishim kanë një generatë që të partë e të një në konë me laqë që na jena shëjtan. Se na s'kishim mujtë mu bosit, a dhe na ishim bo. Jo mërë të partë e të një në konë njerë si kur na. Një në konë shumë të mirë, një në konë shumë bazë vlerave. Me zithat, një në konë të pikë si kur na. Njerës me halët tona, me dynja lakë, me gra, me fmi, me fitne, me sprova, me ndarje politike, me mos fajtime, jo unë jenë për këto, ti je për këto, po, ajo ka me Hazreti Alim, kjo ka me Hazreti Bubekrin, dhe se ka dhonë besën, dhe janë e ka dhonë besën, këtë njerës sigur na. Edhe që shtu të mi po, se hopë s'konojme në aronë shok, pse Hazreti Alim, ose pse Bubekri ka post një telashe, u vënuaj mi adhonë besën, ose a i tjetërës, pse me post telashe me koncept? Ata e në kon njerëz, ati ja ka morë menje që Hazreti Alim u ma meritor për me qenë halifi së këtë jetëri. Ja ka morë menje shumë normalisht, këtë është në regullë, kur gjithë këtë që s'ka.
Kam pasi mos pajtim s'kan mujt me zgjidh, ka ndodhur konflikti. Ha pas hapi ka ndodhur ardhëri te konflikti. Jan njerëz ata. Domethënë pse kjo tërë keni parasysh pse është më rëndësish sot mi shpjegoj këto gjëra? Se sot ka orientalista, sot ku të qesh internetin njerëz të folin. Shiko lloj faqesh. Çika në këtë luftën mytë, çika në atë luftën mytë, çika se ti tani ja je para dy zgjedhje, ose do të më bëjë lidh skuzo me ngu, se me bo me ngu të prishet zemra, ose me bo me ngu ja nisë me dyshu, ose do të me ngu e me analizu e me kuptu drejt që ka ndohet aty. A, se dhja, nashtas, a ini me mua, nuk ini, pse mus, që ka të keqe mi ditë të gjona, kur gjusë ka të keqe, i dim, i analizujme dhe, i shtjelujme, pas një të lashe. Që kjo është tema jonë, ledhuni ma shumë për vlerave, e lirohuni sa të muni pe figurave. Sepse figurat, ani se janë bazë vlerave, nuk janë vetë vlerat. Vlerat janë matë mëlloja se sana.